në ABC-n e mëngjesit, më saktë në pjesën e dytë të ABC-s së mëngjesit, duke filluar nga ky moment deri rreth orës 11:00 do erin shoqërinë time, të ftuarve të mi dhe pa diskutim të Florencës, e cila do të sjell edhe sot si çdo ditë tjetër recetat e saj, pra propozimet e saj për një drek të thjeshtë, të këndshme dhe të shijshme. Do jemi bashkë sigurisht në këtë javë të re, kështu që javë të mbarë për të gjithë ju dhe ditë të mbarë pa diskutim. Pas recetave ne do të kemi të ftuar në studio, do flasim pak për art, do flasim me një vajzë e cila është vërtet shumë e veçantë, bën një lloj arti grafik shumë të veçantë dhe shumë personazhe publike në vendin tonë janë bashkuar duke kërkuar nga ajo punë dhe me thënë të drejtën është shumë e veçantë. Kështu që do keni mundësi ta ndiqni pas orës së 10 këtë gjë. Më pas, deri nga Zvicra do kemi një lidhje direkte me Balton Krasniqin, që është këngëtar i njohur kosovar për arsye të qarta tashmë që ju i dini. Do flasim me të për projektin e tij më të ri, para më pak se një javë ka që ka hedhur në treg këngën e tij më të re, por jo vetëm kaq. Balton Krasniqi ka qenë një ndër këngëtarët e prekur nga Covidi, ai ka folur publikisht për këtë gjë dhe do të flasim pak edhe për eksperiencën e tij dhe luftën e tij të fortë me këtë virus i cili na rrethon kudo. Kështu që sot, si çdo ditë tjetër, do kemi shumë për t'ju treguar e për t'ju thënë, për t'ju argëtuar, për të kaluar kohë të mirë dhe pozitive sa më shumë të jetë e mundur në këtë fashë orare. Kështu që mirë se erdhët edhe një herë, tani sigla e më njëherë në kushin. Florenca sigurisht është në punë. Ka filluar punë. Shumë kohë për mëngjes. Mëngjes. Mirë mëngjes, javë të mbar. Me vrap, me vrap. Normale si çdo mama, si çdo gjyshe, e cila bëhet gati për të gatuar me vrapër sepse korat janë të tilla. Mirë mëngjes edhe një herë, javë të mbar. Faleminderit edhe juve gjithashtu. Si më je? Edhe të gjithë neve. Patjetër, të gjithë bashkë. Si më jeti sot? Mirë, mirë. Si ma kalove ditëlindjen? Shkëlqyshëm fare. Shkëlqyshëm fare? Shkëlqyshëm. Një jam vis dhe apasionuar shumë, si që është Florenca, pas ushimit, shko në restorant dhe gatuan vetë atje, se nuk i rritë duart. Kjo ishte gjëja më e bukur, pasi kishte shkuar në restorant, pa e thëpë të këtë detaj, për të klijen e saj, dhe kishte gatuar një recept që nuk ishte në restorant, dhe kjo e donte pa tjetër, dhe donte pa tjetër të gatuan të, dhe ju fut, ju përvesh punës aty dhe e bëri vetë e restorantit. E qëfarë thanë? Ata të restorantit këtë pak? O donin të provoni? Në është futu një mizë në studio. Ua, Alba. Dhe kjo është gjë më të mërshme. Që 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 nga goca, gjithë që a jemi në luft për të vrarë. Që ta dini të vërë. Që që po të gjuam në një bum, e vram. Jemi të siguruar. Studit janë, se duat ta, sigurisht ta them të gjithë, studit janë shumë të mëdhaja dhe normalisht në njerë futen edhe miqt të paftuar. Po, Alban, me qënë se ishim në muajnë e jemi në muajnë e tetorit, vendosa të bëja një kungull, si ky, të mbushur me fruta. Te restoranti? Po, te restoranti. Mos bjavoj e me në restorantit. Jo, jo, nuk e them. Nuk e them, normal. Ndërsa sot? Sot kam sjell një kungull të cilën do gatuam një sup. Sup në kungull. Por, pasi ta kemi para pregatitur, do ta fusim këtu në kungull, do të afusim pak në furë, shumë pak do nga duhe, sepse sa të bëj gati unë këto gjërat, kungullin do të afusim në furë. Shumë mirë, praktikisht i bje dhe më dhënë ti të premten me kungull, sot me kungull... Gjithë javën do të kemi me kungull, me ndoj unë. Do thonë të gjithë, do ju kujtohet ajo shpreja e famshme, kungull mos të mbif të fara ku do shkel më del për para, se këtu është. Oke, nisim pa humbur kohë duke dhënë fillimisht grafikën, e cila përshkruan të gjithë përbërësit që ju nevojiten për recetën e parë, për supën me kungull. Është një supë e thjeshtë, një supë tamam vjeshte, një supë e cila ju ngroh shpirtin, stomakun po e po, dhe përbërësit i ka praktikisht shumë të thjeshtë. Kungulli është një element shumë i rëndësishëm dhe kryesorin të, por jo vetëm kaq. Për supën me kungull që Florenca do të bëjë ditën e sotme, do ju nevojiten. Një kungull pra i verdhë, madhësinë e kungullit pastaj ndaheni vetë sa persona jeni në familje. Kjo varet gjithmonë nga sa doni të bëni ju, pra masën që doni të bëni të supës. Duhet gjithashtu një kokër qep, ju nevojitën 2 deri në 3 thelpin hudhër, duhet një kokër limon, duhet një bezë që do meret vetëm e verdha, duhet pak spec i kuq, i ëmbël, jo pikant, dhe një lukë gjele me oriz dhe kaq do ju nevojitën për të realizuar një supë të këndshme, të mirë, të letë, që është
supa e kungullit. Si do procedojmë tani? Ja, po qëroj 2 thelbi e hudrës që ti kemi gati. Okej. Okay. Do ndezim atë... Sobën. Sobën. Edhe do kavardisim qepën. Tiganin, po. Që do kavardisim tu? Qepën, qepën. Do kavardisim qepën? Po. Okay. Furën më duke se e kam dezër unë Alban. Po. Shikojnë qik, e kam vendosur në një... E ke vendosur në ventilim? Po, okay. Në ventilim poshtë edhe lartë më duket. Po, poshtë edhe, po, poshtë edhe lartë. Lartë edhe ventilim. Po, duhet ventilim, ja? Po, se duhet. Ka receta që e po, duan, ka që po. Nuk e duan. Shumë mirë. Ja, hudra ti qërove. Hudra është element i rëndësishëm shumë për gatimin. Hudra që të qërohet shpejt o Alban dihet, por ne jo, jo, s'ka gjë, s'na premton kemi koha. Kemi po, mos u shqetësoj shumë. Futen në ujë të ngrohtë edhe i del lëkura për njerësh. Tani, të bëjmë një ndarje këtu të produkteve. Po jo, i kam ndarur. Ku i ke? Ja. Se kjo... Ato janë të tiramisus të gjitha këto. Se do bëjmë, kemi 4 ditë që kemi nisur ta bërë të tiramisun, edhe nuk na mjafton koha, sot do e bëjmë se s'bën tiramisu. Një tiramisu e thjesht, madje gjatë tiramisus do ju them edhe disa sekretet vogla për Savojardin, për biskotat Savojard që janë shumë të rëndësishme, sidomos në këtë recetë. Kjo recetë s'ka kuptim dhe nuk bëhet pa këto biskota. Unë e kam bërë gatin që këtë kungullin, pa tjetër, sepse ajo do të pritet kjo kapaku, do shumë kohë edhe shumë forcë. E thashta të shtrëmbrojshim këtu. Shtrëmbërimin ma lërë mua. Zakonisht në studio shtrëmbrohet mund. Unë jam ai që rrëfë shu gjatë gjithë kohës. Ky është një kungull, sa kile mund tjetë? 2 kilo? Po, 2 kilo po. 2 kilogram. 2 kilogram. Si që thash, ju mund të ndryshoni në bas të shive tuaja, bas të masave më sakë tuaja. Që do të thotë, nëse jeni familje mave, nëse për e bëni për shumë njerës, ka dhe nga të të mdhej. Mund tjene edhe për bërësit, pas të ashtonë edhe për bërësit e tjerë. Si të duash, e bën. Ky kungulli është shumë i mirë, është i ambull, i mirë, bëhet edhe i kripur, edhe i ambull. Do bëjmë edhe një recet, apo jo, do të tregojmë se si, sepse kungulli në vetë vetë është simboli Halloweenit. Po. Halloweeni është javën tjetër, jo këtë javë. Dhe pasur pak nga fara, të? Po. Okej. Okay. E festoni Halloweenin ju, bëjse. Do flasim kur të vikoa. E festoni Halloweenin ju? E festoni Halloweenin ju? Fëmijët po. Po ne... Po për parës, jo, jo. Vonë ka hyrë. Vetëm një zonë, vetëm zona e Veriut e ka këtë. E ka zona Veriut? Po, jo Halloween mirë fjuta, si. E pa, ka pasur një fest tjetër. Po, për të, jo, për të vdekurit. Po, zoti malë. Elban. Kjo është gjëja më të nëshme që mund të ndodhë mua live. I ka një sekundë. Edhe kryve misionin, Elban. Edhe kryve misionin. Tani, thomën i mua që janë gjëra që nuk ndodhin, po dhe s'ka ndodhur në asnjë studio apo televizion tjetër, dhe unë e lë këtë punë. Që ta dini, do më thënë. Mos po ato vinë bas aromës së Alban, atje ku gatuhet... Ku kemi letrat? Të zhdukem dhe unë Alban? Ja, u zhduka dhe dola. Pse vetëm ti të zhdukesh? I kam mirë, akoma i kam këto shkathësi, mbahem. Je shumë mirë, Alban. Fap, i kam akoma. Apo sot, Alban, ke bërë një veshje speciale. Faleminderit shumë. E ka fajin Gentleman Clothing Store, që është rruga Bardhyl. Ata kujdesen për mua. Dhe, shiko, nuk është da që thjesht të kujdesesh për mua, për masat e mija në veshje. Po, po, duke shumë elegant. Të gjithë të dobë të gjenë veshje, ne të qemi qikë shumë i pesh, vuajmë, peshim picirë. Për gjetur roba shqyqyr, që ka ca vëndet të cilat të ndimojnë. Ja, kjo kanë qikë punë Alban, sa ta... Më pëlqeu kjo, e kam, më pëlqeu kjo panoramim, më kishin për... Jo, jo, jo. Jo, asë më shkoj në përmëndi, Alban. Bëj shaka. Pa e di unë që bëj shaka. Është një gjë shumë, shumë e thjesht. Po t'jaruajmë, pse jo? Aman, mirë që gatuan, më thot një shoqet, po na knaqemi, po vetëm qeshmi, po na knaqemi, na i bën ditën me gaz. I them, po pse mos qeshim? Të qeshim që kemi thëm atje. Të qajmë se po gatuajmë. Kur grim qepën, po. Po edhe këtë se bëjmë më, se na e mësoj Florenca atë stilin, më bësta dhije në lotët, gjatë
grirje së qepës. Si e nxorën gjitha portalet atë? Po. Ja, punë ma bënë të gjë, dola unë kudo në të gjithë Shqipërinë me qepë në kokë. Me qepë në kokë. Po që të bëjmë? I hytit në punë, sot e di, unë e di. Po punë e madhe, Alban. Ska asë një gjithë keqe, gjë e bukur ishte, si që e shëmtuar. Të të sjeni tavën të tani, po? Po. Qëfar tave të shiron ti? Cilën prej tave rave? Ja, është një tave bardha ti, Alban. Hape atë sirtarin lartë. Sirtarin, okej. Po, është një tave bardha. Kjo? Po. Kjo vogla? Po. Na dhe? Sa të vëmë kumbullin, asë gjithë tjetër. Shumë, ja. Se është e 19, jo, mirë jemi, jemi shumë. Jemi shumë, shumë mirë. Jemi shumë, shumë mirë, dhe unë po përfitoj nga rasti t'ju kujtoj edhe njerë shikuesve. Ato që fa ju nevojitet për këtë recept? Pra kumbulli duhet një, kjo është pak për e sigur. Sepse është supë me kumbull. Unë t'a quajmë supë me kumbull dhe në kumbull, si që keni edhe në grafik. Për të realizuar recetën në fjalë, është një kumbull i verdh, një kokër qep, 2-3 thelbin hudër, një kokër limon, një kokër bez, do merret vetëm e verdha, pak speci kuqi i ëmbël dhe një lugë gjelle me oriz. Aq do ja nevojiten për të realizuar këtë recetë. Ndërkohë që Florenca po gryen, po të kishin përdorur ndonjë mjet tjetër? Jo, s'ka gjë. S'ka gjë, Alban. Se pastaj gjithë kjo që po pregatisim, do kaloj në blender. Po pa tjetër. Do bëhet homogjene si masë. Po. E gjitha? Ja, të heqim edhe këto. Tash i dalë ty detyrë, Alban. Çfarë detyrë? Ta futesh në furrë. Pa tjetër. Bashkë me, me kapakun apo pa kapakun? Ti edhim qik gjallë, mimi në duhet marë qik gjallë. Okej. Okay. Brënda? Po. Okej. Okay. Bash me kapakun, Alban. Ok, shumë mirë. Vetëm do jep një pjekje të letë. Sa të zbutet pak? Aq mjafton dhe pastaj do përdoret për të vendosur supa. Ok, pita. Ti gjeja të anën e vetë, ja. Atëherë më duhet të bëj një manovrim të vogël unë këtu sepse është shumë lart kjo, ta ul pak. Na falni që kemi kthyer shpinën, por janë gjëra normale këto. Në një kuzhinë. Ju e dini, unë zhurmën e kam e merak të madh. Do një më zhurë. Alban. Po, Florenca, më thuaj. Se më duhet të vendosë këtë që nuk po vendosë ta mam. Ja, ta një vendosë. Okej, okay, bravo. E bërë për efekt lartësie. Po, e ula pa. E kuptova, Alban. Ja. Se që kemi, ta një është. Sup me kungu, themi ne, po do punë. Pa ti. Nuk diskutohet. Po kërkoj ato pjesët e tjera ku janë. Të gjejmë. Dhe janë diku brenda. Ku i kanë çuar, Alban? Janë diku brenda. Ato të gjejtare. Gjej ti, Alban. Merë mund me këtë punë. Anës e pasanës sot, ta. Po se gjetëm s'ka gjëse po e bëj, po desha ti ishte që i pasa me e imët. Jo, se këtu dhe i hemë, thjeshtë është... Nuk mendova që s'do ishin atje sipër. Kur... Kemi shumë jetë, e? Une, dhe kur ke shumë sirtar, kështu të ndodhë. Po që s'po i gjej? Pin që kuj se u... Kushu? Unë për t'juri. Jo se të bëjkë, do kemi një klip në tani. Po. Pra ndaj do të ndalojmë pak ndërko që ti realizonë të gjë, grirjen edhe të gjejmë një moment që mos bëjmë shumë lëvizje pa. Të pa kontroluar të gjejmë të ku janë, se është qështë që sirtarësh, pa. Asgjë më shumë. Klipi që do vinë në të momente, sigurisht nga bënd të ditur me një produkt. Këtë një shumë mirë që një sjellim gjithmonë produkte në vëmendjen tuaj. Produkte të cilat ju duhet të njihni më mirë, i përdorni, po e po, po çfarë efekte shapin. Kështu që jemi, që jemi duke gatuar me kungull, thamë, t'ju tregojmë një herë vlerat e jashtëzakonshme që ka kungulli. Na sillin vërtet në humor. Farat e kungullit na bëjnë mirë,
janë jashtëzakonisht shumë të mira, sidomos për sa i përket përmbajtjes së tyre me fibra dhe me vitaminë C, siç është edhe kungulli vet në fund të fundit. I pa detajet, ne po vijojmë me punën. E gjetëm dhe blenderin. Unë po gri qepën. Qepën. Dhe hudhërën. Kaq. Do ta gri më shumë se kaq? Jo, jo. Sepse do kalojnë dhe njerë tjetër në blender pasi janë kavardisur Alban. Po kungulli, kungulli do kalojnë. Edhe, po. Në gririje, atër jo që të marrë një pjatë ku të vendosë. Jo tani, kungulli pasi e kemi kavardis me qepën. Okej, gjithsesi po ta pastrojun, ta kemi gati. Qepën e kemi gati, të grirë bashkë me hudrën. Nërko pastrojmë pak edhe... Ufto kjo? Ufto. Po hedhim qepën Alban në figan. Tani fillojmë me kavërdisjen e produkteve. Sa minuta do të kalojmë ne kungullin në furë, kështu? Në fakt, aty do t'a lëmë, do t'a shikojmë që sa të bulzoj pak, do t'a eqim. Kjo këto, jo, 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 aty, në, jo, jo, s'ka problema e në atë stat, do t'a lëmë sa të mbarojmë këtë procesin. Okay, në rregull. Pastaj, kur t'a fusim prap, bashkë me supën, po? Do t'a lëmë pak fare, sa të bulzoj në qik. Nërkohën po pastroj blenderin, po e bëj gati. Po. Do thonë në ju, Alban, po pëse vëtuat ka shumë se keni edhe një dy blenderat e tjerë në studio. Po ku di, unë apën qenë? Êshtë si më praktik. Si kur jemi më të sigur duke mi aty. Êshtë si më praktik, shtu është shumë praktik me thëtë të drejtën. Dhe prandaj e donim pa tjetër këtë. Kisha nëzirë dhe rende, ne kam atë rende në Alban? Rende? E kisha nëzirë këtu si për jakosh. Ne kemi renden, po rende qëtë në duhet pastaj për këtë djathin. Dhe duha t'i kem këtu për para syve, Alban. Mirë, të drejtë ke. Të drejtë ke. Gjithë të tavolinë të madhe që kemi, pse mos t'i kemi këtu? Jo, të drejtë ke, duha t'i kesh për para, vetëm që unë her pasere të largoj gjëra, këtu si me stil. Po prandaj të pyta e kisha këtu. Të largoj gjërat me stil që ti të punosh rehat, po edhe kamrat kënë mundësi të të fokusojnë. Po. Supa me kungull dimrin. E keni pas përdojnë më për para, kam përshtypenun, kungullin e dimrin? Ne kemi pas përdorë, jo sup, ne kemi pas përdorë në formën e të pjekurit. Po, ashtu të pjekurit e bënë, po, po. Mos gabof, shumë i thonë, kungullim i misirit, nuk e di thonë? Jo, nuk e di. Ka një shpreje, nuk e di. Se jam shpërti sigur të asun? Asun se di. Misirit i themin e nga në tonë atati që vonë kujtohet. Kungullim misirit? Po, kjo i ëmbli fare. Mbase. Êshtë një ëmbël, është një ëmbël shumë. Kjo është i ëmbël, Alban. A, atër, kjo do t'jetë, pra? Kjo është... Të cilin e presnim e copa za dhe e fusnim në fur dhe piqet e bëhe... Ashtu si piqnim patatet. Exakt, njësoj. Njësoj. Në prush, për shumë. Po, në prush. Special. Kush është duke më parë në këtu momente që e ka bërë këtë gjën, me jep të drejtë. Ishtë t'i shkëllqyre, ka qenë në bëllësira jonë. Ne nuk ishim mundësi të kishim në bëllësira atërë. I idhim edhe pak sheqer, sipër. I idhim edhe pak sheqer. Ne po. Ne i dhim sheqer si bërë. Dua të them që në kohën tonë, çokoladat kanë qenë shumë të ralla, po. Do mos në kohën timi njërës kanë qenë fare, dhe sigurit jo, e kemi qenë... Jo, se s'kanë qenë fare më? Kur kemi qenë të vejgjire? Po jo, Alban. Dhe nga oran... Alban, ka qenë fabrika çokoladave në Tiranë, qërë thua? Unë kam qenë pak më larkë Tiranës, disa të vinte çokoladat e kohën, o kishte ngrirë, o ishte shkrirë, që du që i kemi pas të ralla, nëse i kemi patur. Ka qenë dhe... gjitha jo fabrike madhe? Moj letë këtë qënë, i hanë e kjurë të Tiranë. Nuk vinin deri atje lartë. Nuk vinin ditë ne. Dhe ka qënë fakt, kungulli i pjekur në atë reforme, në mbëllësira, që ne përdojnëm gjithonë shumë e mirë, shumë e mirë. Se supë, ku di u në adhim se i për ta bërë supë?
Jo, në base nuk ju rekomandon të njëri si ide. Edhe kjo është. Posht. Edhe kjo është, kulinaria është këmbim kulturash. Po. Aja nuk diskutohet. Është 31 ora. Kemi ko? Po kemi po, ajo tiramisuja... Shiko, mund të... Problemi është... Gati... Jo, e ditë të tiramisuja... Jo, do të japë ty të rafësh këto vezët me këtë plurin e sheqerit, po. Me atë e kisha lënë aty prapë e ke lëvizur. E kam lëvizur. Po, e ke lëvizur. Lëvizur, atë kam... I lëviz. Mirë që u kujtove, Alba. Jo, jo, i pa po, pa tjetër. Dhe... Sepse ajo do futet... pak në frigorifer, veza me sheqerin, si që është. Veza me sheqerin? Po. Shumë mirë. Ne do bëjmë diçka tani, duke qenë se është e 31, ne do bëjmë një shkutje të parë të vogël publicitare. Pastaj do rikthehemi sërish për të vijuar më tej edhe me recetën e parë, që është supa e kungullit, se si më duket që po flas me këtë në dorë, edhe me recetën e parë, dhe sigurisht edhe me tiramisun, të cilin ne duam ta sjellim ditën e sotme. Si propozim një ëmbëlsirë shumë të thjeshtë dhe të lehtë për ju. Edhe popullore. Edhe popullore patjetër. Të jemi bashkë sigurisht në këtë pjesë të dytë tashmë të gatimit. Jemi duke gatuar dy receta, dy propozimet e Florencës për ditën e sotme. Propozimi i parë sigurisht është kungulli, supa e kungullit më saktë, e cila po realizohet. Kungullin e kemi pastruar, e kemi kryer brenda dhe e kemi vendosur në furrë, që të marrë një pjekje paraprake. Le ta quajmë. Paraprake. Paraprake, paradhënie. Po. Ndërkohë, se s'është vetëm termi ekonomik, paradhënia është termi tjetër. Po, pra. Ndërkohë, supën me kungull, ju keni mundësi ta realizoni bashkë me ne, duke përdorur një kungull të verë, duke përdorur një kokër qepi, 2-3 thelpinj hudhër, një kokër limon, një kokër bezë, do përdorit vetëm me verdha, pak speci kuq i ëmbël dhe një lugë gjelle me oriz. Kaq do mjaftoj për të realizuar recetën e parë. Ndërkohë un kam startuar me recetën e dytë që është tiramisuja. Tiramisuja ju e dini shumë mirë, është një ndër recetat më popullore. U kam rrahur vezët me sheqerin, i kam vendosur në frigorifer se duhet të jenë pak të freskëta, do të rrinë pak të freskëta. Ndërkohë do merrem me mascalconen ose mascarponen. Dhe grafika që shikoni në ekran ju bën me dije për produktet që ju nevojiten. Do ju duhet për të realizuar tiramisun një pako me biskota Savoyard, dhe duhet them ta gjëra interesante për Savoyard vetëm pas pak, 500 gram mascarpone, 4 kokra bezë, 100 gram sheqer plur, 2 lugë gjelle me kakao, vanilje një pako, 2-3 biskota të thjeshta. Që janë nga këto jo Savoyard, po janë nga ato pa yndyrë, keni parasysh vetë ju. Ndërkohë Florenca është duke gatuar, jemi duke punuar të dy bashkë. Po. Pra unë po merrem tani me mascarponen, ta rra, dhe Florenca po merret me kavërdisjen e qepëve, hudrave dhe tashmë dhe pjesëve të kungullit. Po dhe kungullin? Po. Unë do bëj pak zhurmë, ju kërkoj ndjes, po nuk kam ç'bëj. Vetëm kujdes kostumin, Alban. A të po thoja. Po kthehem këtej se... Qa ka? Sës, më iku, prit, një sekund, më doli priza, në regu, më falni se po shduke një sekund. U shfaqa prap. Këtë pjesën në Albanë, si kërë bën ka stile ti. Do të justifikoj ullin time, po pra. E kemi që të prizën si në vënd të keqë. Tani e kuptoni që ne nuk flasim këto momente se kot që flasim se është zhurmë. Kështu që shikoj pak, të vazhdojmë. Po po. Të tregoj unë Alban çfarë bëra këtu? Po. Ja, e themi. Themi vëmendjen tek kungulli. Pasi kavardisa qepën, hodha kungullin e coptuar, po jap një kavardisje të lehtë, hodha specin e kuq, edhe hodha dhe një lugë oriz, okej? Tani kjo do marri një kavardisje si mas, dhe pasaj do t'i edhe pak ujt, marri pak val. Do t'hedhe dhe gotën e qumshtit, gjysëm gotë e qumshi. Ja.
do t'i shtojmë edhe pak ujë, të marri pak një valë, pasaj do kalojmë në blender. Edhe ajo... Vezën do t'ja hedhë në fund, të verdën e vezës, po me limonin edhe djathin në fund, kur t'a fusim në furë, s'ka nevoj. Po, kujdes mos të t'bjera jo, Alban. Një raj tjetër, kënë nuk bjë. Po. Po, kungullin do t'a nxjerim, por aty do hedhësh vezët që fute në frigorifer. Po. I marim. Ja shtojmë mascarpones bashkë me... Vetëm kujdes, Alban. Nga çfarë? Po, kujdes. Po, nga çfarë? Pse mos afriqet? Jo, jo, përzije, përzije, Alban. Jo, prish. Aman, se ka dalë në modë kjo... Kush? Guzhina e dhunshme. Po. Përzim tani mascarponen me... Me vezët. Po. Ke punë sot? Jo, jo, shumë mirë. Ke pra për të bluar. Nuk kam do një kundërshtim. Të lumë të Alban. Prap? Daloj atë tani. Edhe kemi për trahur vezët. Do shtojmë edhe të bardhën? Po, do të bëjmë marengë. Marengën. Dhe pase do të ashtojmë atë. Atër, unë do bëjë këtë. Dhe pastroj pak këtë. Pa tjetër. Së shë nevoja të themi, di veti këta. E ki, po. Hetë betë. Në përgjithësi, Alban, të gjithë aktorët din të gatuajnë, si shpjegohet. Po pra, që të tërish nuk e ti pse. Po e kemi nga që është, e thashun është që është i arti. Zakonisht, gatimi konsiderohet edhe një loj forme e artit. Sepse du t'jesh vërtet shumë i apasionuar pas saj. Ndërsa të gjithë femrat artiste din të punojnë shtiza, din të punojnë... Me të të të? Po, të gjitha. Të se dija. Po. Tane. Vendosim edhe njerë. Ja, kjo do marri këtë valën këtu. Unë pëllu këtë meringën këtej. Marë meringën nëmër 2. E vendosim edhe njerë këtë në priz. Dhe? Bëj meringën. Shofim si do të bësh speciale, besoj. Thua? Se diskutoj, Alban. Po të shpresoj. Pse jo? Mjetët të ta mungojnë, po... Në fillim jo me shumë shpeci, më pak. Sa të livet. Që mos të kërcasi, e, pas ta e shtoja, kur t'jetë lidhur. Te kisha nga i natë. Pas ka Ana është këtu butonin e gazit. Një qimë punë për njerë është, Alban. Po. Pasa po e pak. Shikoni se shpar po ndodha që të tigani. Të tigani po zijenjë të shmo të gjithë përbërësit e recetës së pare. Që duha të theksoj, nuk duha që të konfondoheni, të ngatëroheni me recetat. Pra, jemi duke bërë recetën e dytë, sigurisht tiramisun, por vazhdon të gatuhet edhe receta e parë.
Sepse duhet të shfrytëzojmë kohën, Alban. Tjetër. Marenga po thuaj se po bëhet. Alban, të erë pak vanilje në ty? Të erë vanilje? Po, mirë. Sheqer vanilje. I e bëdhe shije. Edhe aromë. A disa rëndësishme është të gatuash me elektroshtëpiaket e duhura? Pse do thoni ju, se ju ndihmojnë? Ja u bën jetën më të lirë, më të lehtë, më të lirë kur them me kohën, jo ekonomikisht, dhe si gjithmonë jeni më komod kur gatuani, ushqeheni mirë dhe përdorni elektroshtëpiaket e duhura. Ju dini shumë mirë që ne zgjidhim ato që janë më të mira, ti kemi zgjedhur tashmë, duke shkuar tek Kuka, edhe duke marrë elektroshtëpiaket që ne dëshirojmë. Dhe e bukura është që Kukën mund ta gjeni edhe online, pra kemi dyqanin e tyre online. Kuka.al. Aty mund të zgjidhni çdoj e bardha zemër. Në bazë të shijeve dhe dëshirave tuaja. Në bazë të dizajnit që ju dëshironi. Në bazë të dizajnit të shtëpisë që ju keni. Gjithçka mund të gjeni tek Kuka ose kuka.al. Kjo është faqja zyrtare e tyre, pra dyqani i tyre online. Gjithçka mund të gjeni aty. Të gjitha elementet e nevojshme për një shtëpi të mirë, të këndshme që nga elektroshtëpiaket e mëdha deri tek televizorët apo edhe tek elektroshtëpiaket e vogla, ndriçimi, gjithçka. Dhe e bukur është që ofertat nuk kanë fund tek Kuka. Mund të gjeni këto edhe online. Mjafton që ju dëshironi të keni elektroshtëpiaket që ja u lehtësojnë jetën. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Alban, mbarova? Urdhro, ja mbarova, nuk e di. Ja shikoja. Jo, nuk është lidhur akoma. E kthej tasin? Jo, tasin. E pra? Po mund të rrëshqasi. Si? Jo, nuk nga rrëshqas. Ajo pjesë, Alban, që... Po? Që the mund ktheje, shërben për të treguar që është bërë apo jo? Besoj e diti. Po base... E diti? S'na bëhet ashtu ajo. Bëhet. Bëhet, Alban. Mirë, ti e di. Shikoj e pa kungullin të lutëm në furrë. Ja, do t'a eqëm të... Të mos t'a digjet. Po. Se sot më ka futur Florenca në punë. Sot, si asë një dit tjetër ke bërë punë. Sot? Po që më pëlqeka? Shisa i bukur, Alban. Kjo është gjyll i bukur. E? O, sa i mirë, ato t'a hash ashtu si që është... Pa i shtuar asë zjo. Mos e harro këtë... Harrova. Harrova. Mos e harro se... është... Isa po dal nga fura. Falë më një për zhurmën... Në ndodhe dhe në shpi. Pa tjetër. Po këto vezët... Mos nga kanë qëlluar e qikësi të buta shumë, se kur së forë një dhe. Ka punë puna? Jo, e di. Që po bënë aty ndërko? Këtu rafa limonin me... Me kë? Me një të verë veze, okay. Që na duhet në fund fare, po ta kemi gati. Okay? Se pres të lirohet ajo unë, Alban.
blenderimi i asaj është elementi i fundit, sepse sapo kalon nga blenderi, më njëherë më pas e kalon në kungull dhe ka përfunduar gjithçka. Po. Kështu që e kam fjalën për recetën e parë, kështu që është thjesht fare. Vijoj me recetën me tiramisu. Tiramisuja është tik vetëm arenga, pak impenjative, pa tjera janë kollaj. Mund ta kthesh tasin bie ajo? Bie? Mund ta shasi çik. Po rëshjet, jo se bie kjo, rëshjet nga që është i lëmuar. E gjithë. Mirë. Unë mendoj që shkoje. Unë mendoj që është bërë. Okej, hidhe atje. Unë po japë dhe njëherë një gaz të shpejt. Po. Po, jepi Alban. Se unë po hedhë masën këtu. Dhe duke kërkuar ndjes realisht të herë për zhurmën, është gjë që s'është as pak televizive, unë e di, po nuk kemi që bëjmë sepse është gatim në fund të fundit, dhe jemi drejt për drejt, është gjë kretë normale, ta e që këto. Po. Përfundojmë kështu me marengën. Këta marun, ti bluaj ato Alban. Bluajmë supën tani. Po. Këtu brënda, është e gjithë masa që, jo e gjitha, se po shof që ka akoma aty në tigan, është masa që të na duhet për supën, pra për ta bluar, mirë e mirë. Kështu që unë po jap një bluarje të shpejt. Dhe që ka lakur pak, ku i lash ato letrat unë? Ja ti jap unë, Alban, okay. Një minut. Urdhra. Faleminderit. Dhe Florenca tani filloi me përzierjen e tiramisus. Po. Me delikates duhen përzirë të dyja, shtresat. Ndërkohë që unë, supën, uf, e masakrova. Ta ne të tajtë. Ua sa më trëmbe, Alban. Po sa më trëmbe për mirë. Ua thash, na i prishi atë supën. Par mund i prishi supën, si e shtim butone dhe kaqë. Ja, urdro tani po. Një minutë të marrë një enë ku ta vendosë, të më jep një pjatë, lutem Alban. Po, më njerë. Kapakun. Po. Pa, të që nga oklaia? Po, jo, jo. E kam fshehur. Po, fshie, fshiese. E gjeni, herë pas herë, mundon të fshat oklai? Mund të edhësh këtu Alban, po. Të tja pjesën tjetër. Këtu, brënda? Po, hidhe brënda. Atëherë? Po. Ma jep të... Të edhim pjesën tjetër. Unë ta kishim bërë dhe me blenderin e madhë, fakta një që po e mendoj, për hajtë, ja. Unë jam mësuar me këtë, më jep atë gjën, thikën, thikën. Oh, thikën, prit, se s'ka futet thika pasaj. Po pra. Hinë thuan? Po, po, hinë. Oh, sa e mirë. Biskotat savojartë, pastaj janë shumë të rëndësishme në tiramisu, dhe biskotat savojartë sigurisht e kanë marë emrin nga Savoja, dhe bukura është janë shpikur ose janë bërë për herë të parë në shekullin e, në mes të shekullit të 14, mos gabofsha. Në fakt nuk gaboj. Kjo ishte. Dhe ishte bërë për herë të parë, ishte përdorur si një recetë për një darkë shumë prestigjioze nga Savojat, që në familja mbretërore. Dhe për mbretin e Luksemburgut, u çmendën të tërë kur i provuan për herë të parë dhe çfarë u bë një element shumë i rëndësishëm kulinari. Biskota savojarë. Quhen ndryshe edhe ladies fingers, apo gishtrit e zonjave, se si janë si gishtrin. Ndërsa në Franci quhen edhe kështu, biskota lugë, se kanë formën e lugës. Por në të gjithë botën ato njihen si savojard. Përfundoj dhe kjo. Kjo tani masa e dytë, ishte i qikë si më pure, duke u lidhur shumë mirë, e rregullova. Alban. Duke u lidhur shumë mirë me pjesën e supës. Mund t'i edhesh pak ujë, Alban, pa problem. Pa problem. Apo t'i edhe një produkt tjetër? Jo, jo, ujë, ujë. Ujë? Ujë, pak ujë, se do futet në furë, e? Do futet në furë, pra. Po. Tani, qëfar me ndonë ju? Qëfar ujë do i hedhun? Lajthisën. Ujën e bekuar, se që që ajo, nëse ujën qelibar. Lajfiza është uj vetëm i cili mund të nëndimoj për patur
një test të mirë, pse do thoni, sepse është shumë i pasur, por jo vetëm kaq. Ka kripra minerale pa fund. Nuk largohen as edhe një krip minerale nga procesi i pastrimit. Pastrohet vetëm nga gjërat të cilat mund të marrë natyra, rrjedha e lumit, që janë ku diun rër apo gjërat të tilla, dhe gjithçka tjetër është aty, siç e ka prodhuar mëma natyrë. Dhe unë her pas here e përdor edhe në gatim. Kaq u njafton? Po. Po shplaj ata e nëse gjuna. Mos e skaqoj. Se mjaftueshëm është. Shumë mirë është. Më rëshit ka ke pa lepër këtë asë më rëshasin. Gjërat, e të pime dhe pak ujë. Po. Dhe? Të tregoj Alban çfarë bëra unë këtu tani? Tek... Tek tava, ku do vendosim biskotat, e shtrova pjesën e përparme me kremin që bëm. Me këtë tavën të tukë, no? Mund, mos më konfondoni, do ju lutesha shumë, është e vështirë, se mirë do ishte ti kishim ndarë recetat, por është e pa mundur, do më dhënë, sepse duhet të bëjmë proceset njëkohësisht për të fituar kohën, pra kjo është e tiramisus, pra ndaja mund të t'ja kujtuar, të kush është e tiramisus e kush është... Ja, do t'a largojmë tani, Alban, se do t'a... Supa ka përfunduar? Po, ja një minut, do t'i hedhim limonin me vezën. Po. Mund t'a përzish pak. Po, e përzih. Ja, t'a përzih. Mëse s'ka gjë. Përzih e pak. Ja, përzih. Mëse e përzih. Në më e përzih diku, qërëncika. Ti hedhi majdanozi. Edhe majdanozi në prëndësi, po djathin? Po, ja tani. Pse e kërkova atë unë? Jo, thashtë se mos ja hedhë pasaj mbrapa. Po, edhe mbrapa. Jo, ti e dy. Si të duan, kur ta servirim në pjatë. Okej, kjo kërë pjatë, po, po, dhe dalëm shtu këtën, e së të ta servim në pjatë, po kështu nuk u shumë. Po mirë, ti hedhim dhe djathim. Edhe djathim, dhe do dalëm, se kjo është bërë, po të marri valë, po. Sa të marri një valë të shpejt, pra në fund, ne kemi edhe një 4 minuta, ja 5, dhe do këtë përfunduar gjithë shka. Ta vendosëm të këtu? Mirë vendosëm? Po. Kam në rritu? Po, po. A je sigur? Po, po, Alban, shumë mirë, ke kujdes, kape nga anësoreja. Êshtë tohër. Vetëm të rutë më ndihme pak me furën, më hapësh dhe... E lëmë, vetëm sa të marri një vrullë. E shikojmë nga gjami që duket ajo kur se do bulzoj, Alban. Tani. Luem tavën hiqe. Po. Edhe mi gjalpin largohet pak të lutëm. Tani kemi punë vetëm me këto. Me sabojarë. Kemi rahur maskarponen me të verdhat e vezve dhe me plurin e sheqerit. Pasaj rahëm më vete të bardhat e vezve që i bëm mareng, i bashkuam të treja të katërta së bashku, sheqerin, vezët, maskarponen edhe të bardhat e vezve, dhe bëm një mas të një trajqme. Një pies nga kjo mas e shtruam në fund të tavës. Shumë veta nuk shtrojnë asgjë. Mua më pëlqen të ashtroj. Bare si pas dëshirë. Po. Këtu kam tretur kakao, pak qumësht, edhe pak pluhur biskotash të zakonshme. Oke, po. E kam tretur aty brënda. Pastaj, do na duhet përsëri pluri kakaos me biskotat për të spërkatur në fund fare. Oke, shumë. Tani do filloj të lyej pak biskotat, nuk do t'i lyej shumë që të mos na zbuten të bëhen shumë qule. Po. Ne i vendosim i shtrojmë që të gjitha... Mënyra e shtrimit është si pas dëshirës. Oke. Këtu të mira janë të. Këtu të mira. Këto konsumohen dhe këshu, Alban. Pa tjetër, por tiramisuja, ka disa receta, si që është tiramisuja, për shumë... Kjo është tiramisuja, më falë se të ndërpreva, tiramisuja klasike. Po, po, po. Kjo është klasike. Se ka, sigurisht që mund të shtosh e tjere tjere. Jo, edhe shtrime të formave të ndryshme, në formë torte, si të duash, po me këta përbërës. Oke, por ama, tiramisuja pa biskotat savojartë nuk për. Ja. Pra më stentoni të aboni me biskotat të tjera, nuk ka shansë. Të më dhe në tiramisuja është një recetë e cila është ashtu sepse janë këto biskota. Nëse ndryshoni biskotat, nuk do jetë më tiramisu. Forma pastaj, shtrimi e tjere tjere, është komplet tjetër që. Kjo të qëndrojnë në frigorifer, pa diskutim, në fund, sepse do të ftohet për të mpiksur. Por është një recet shumë e mirë dhe thjesht. Procesi më i vështirë që ju patë, kam përshtypjen unë, ishte rahja veze, bërja merengës, dhe vetëm kaqë. Tani?
Do t'i mbulojmë. I më duhet se pastroj këtë lugën e madhe. Po mi ta mbaj në dorë. Mbaj. Kë kremi është i mirë edhe kështu, Albana. E konfirmoj këtë gjë. E shikojun që s'legjët i paprovuar. Shumë mirë. Të vizet pas kanë qenë super të fresa normale. Po ti marrësht e firma jonë. Ku e kam atë? Këtë. Kë? Këtë. Këtë kërkoj bashkë me këtë. Alban. I shtojm kakaon sipër. Po. Shumë mirë. Tani do i bësh me kakao? Do t'i bëj, po këto do t'i vendos këtu në tavë në anë të kundërt. Ah, okay. Kupton? Mirë, në rregull. Ti t'i afroj unë këtë, ta afroj pak këtu. Që ta kish më afër. Po. Sa është ora 10? E bëjmë? 5 minuta. Shpejt e shpejt. Duhet të nxitoj më Albana. Jo, edhe 5 minuta. Pse? Po 5 minuta e bëjmë ne këtë. E bëjmë. Po 5 minuta, po kjo mbaroj. I shtojmë edhe këtë sipër, pa kakao dhe përfundojmë. Ne për ta prerë nuk e presim dot se do rrinë në frigorifer. Patjetër, duhet rri një orë në frigorifer. Dhe, domethënë kam gati kur përfundoj programin, po. Sa mirë. Ndërkohë, përveç kësaj ne do të cilim edhe kungullin ashtu siç është. Po. Që ju ta shikoni të përfunduar. Apo nuk është bërë akoma. Po po, do ta nxjerrim, sa të mbarojmë këtë Alban, do ta nxjerrim. Je. Mbaruam. Nuk ka gjë, nuk ka gjë, mos u shqetësoj, mbarim kohën tonë. Aq sa është e nevojshme, rëndësishme është që t'jam i sun, pas 3 ditësh që e kishim bërë në plan. E bëm. E bëm. Nuk mund t'i marrim kohën asnjëriut Alban, a? Jo, mua do më marrësh kohën prapë, kështu që sot jemi. E po mi. Për marrje kohë pastaj ka është kampioni. Është Keli. Kur është me oreks të mirë. Po mirë. Shumë mirë. Nuk ka që se kështë akaun, të mos në e mërë një përshtu. Ja. Yeah. Rilë fare, Alban. Ja një minutë, pastrën që këduar tu. Më lejo mua tani, Alban. Më lejoj unë që të shkime të. Largoj këto këte ju që zona duen më. Edhe këto më falni, ju prisha planin, normali do i bëmë në erba tani, për nuk kam që bëj. E kalova këti. Ma oqi lugën. Ma oqi lugën Alban. Kë lugë? Atë të voglën. Jo. Me ja ku e ke. Po kemi prapë. Marrim të re. Jo, atë se është e pastër ajo Alban çka ka? Po s'ka gjë. Ku janë? Si janë? O Alban. O ja për të për të për të bër. Tash të bëj një punë të hajrit. Jo, më pse? Prandaj mos e thuaj atë Alban. Tash unë prandaj fsheja Oklahinun. Lorenzos. Ja fshe zakonisht. Se kushtë të këtë nëzirë në pa e pashtë, pak në vëbara, se... Po ta këtë pranë, kur i bërë nga këto gabimet, kështu unë që i heqë shmjetet, është... Si në këtu! Ja, ja. Tani ka kala prapë. Ti e bëm për mirë atë, Alban, unë e kuptoj. Ti edhe pak kakao? Po një minutë, po po, do që t'ja heve shtim. Ndërkohë që në ekran kemi dhe recetën e tiramisus, që të gjitha ta që janë duke na ndjekur, dhe që duan ta bëjnë, e kanë mundësinë për të parë për bërë si që nevojiten. Një pako me biskota savojart, duhet 500 gram mascarpone, duhet gjithashtu përveç kësaj edhe 4 kokravez dhe produktet që ju sa po i patë, ndërko që unë përvendos kakaon. Tiramisu jam për shumë zhytja e këtyre... Biskotave? Biskotave mund bëhet edhe në kafe. Po, bëhet me dhe me Nescafe. Kafe, që nësi ka, kafe me ujë. Po, kafe me ujë. Po, tani, si kur e para pëlqej me këtë. Po mirë, ka gjërë që shishiesh. Po. Unë do s'jelë në këtë momente kungullin. Po. Ku e lashtë të njëtin. Êshtë bërë a i Alban, se ja dy gjoj zhurë. Ja dy gjoj zhurë. Më jep një këshu, një nga këto
Pecetat. Pecetat. Ja, kur i përkoj nuk janë. Ditë të tjera na hynë në sy. Po. Kujtës, kujtës, kujtës. Voilà. Po. Dhe këto janë? Hape pak. Dhe kujtës. Shtë do diavoli. Po. I shkëllqyër. Po shë saj bukur është bërë si kristal të kungulli rrethe për qarë. Super. A i është ingrënë shëmë. Sigurisht. Kështu që kur të mbaroj supa, gjithkush mund të marri një copë, ta presi, ta coptoj dhe ta shëqëroj me supën. Fjorenca të lumë që nduart. Mund të shikonim edhe këshu Albanë, me qënë se... Në mje. Ja, se kam dëshirë. Ka shkërirë dhe djafi. Ja. Dhe është bërë i shkërirë. Ja. Ma dja, di që ke lëra të karushtë dhe në të brënda? Ta le aty, okej. Se i shkon. Ja. Dhe ndosi kapakun e vetë. Edhe. Dhe është gati supa e kungullit. Një supë fantastike të cilën ja u rekomandojmë shumë ta bëni. Se është e shëndeshme dhe e thjeshtë për të konsumuar. Të lumë shënduar Fjorenca. Faleminderit. Këto ishin të dy recetat e ditës së sotme. Një supë kungulli në kungull dhe një tiramisu në kushtet e shtëpisë, që është vërtet fantastike. Faleminderit. Do shihemi prapë nesër. Po, po. Patjetër, nuk diskutohet. Prapë nesër me Fjorencën në orën 9:00 e pak për të sjellë dy receta të tjera. Ndërkohë ne do bëjmë një shkputje fare të vogël publicitare dhe rikthehemi pas pak për të vijuar me pjesët e tjera të programit.